Dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Kush agjiron Ramazanin me iman, me besim, dhe duke e shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut të lartësuar, atij do t'i falen gjunahet e kaluara. Do t'i falet të gjitha gjunahet e kaluara. Këtë hadith e ka sjell Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Muslimi ka sjell një shtojc para hadithit: Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraghibuhum fi qiyam Ramadan min ghayri an ya'murahum bi'azima fa yaqulu man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nxiste njerëzit të falen namazin e teravive në netët e Ramazanit, por pa i urdhëruar, pa u bë detyrë, duke thënë: kush fal namazin e teravive në netët e Ramazanit, atij do t'i falen gjunahet e kaluara. Ky hadith përmend mirësinë e madhe që ka namazi teravive. Kush fal namaz nate në netët e Ramazanit, dhe namazi teravive hyn tek namazi natës. Pra është namazi natës që kryhet në netët e Ramazanit. Kush e fal këtë namaz me bindje, me iman dhe me sinqeritet, duke pritur vetëm shpërblimin e Allahut të lartësuar, atij do t'i falen gjitha gjunahet. Atëherë për të arritur këtë mirësi duhet njeriu të iman, bindje. Nëse dikush për nga tradita i fal taravit, ose që Allahu t'jap të mirat e kësaj bote, se ka që bëjnë ca ibadete vetëm që Allahu t'u jap të mirat e kësaj bote, por nuk e besojnë ahiret. Nuk besojnë se ka xhenet dhe ka xhehenem. Ka njerëz për shembull që agjërojnë, ndoshta këta janë pakic, por ka që agjërojnë dhe nuk e besojnë ditën e gjykimit. Po tradit e kemi qenë kështu agjërim, ka dobi, t'jep Allahu të mira në këtë botë, por s'ka ahiret, s'ka ditë gjykimi, s'ka llogari, s'ka xhenet, s'ka xhehenem, sipas tyre. Këta në fakt nuk arrin mirësinë e agjërimit, nuk arrin shpërblimin e madh që ka namazi i teravive, në qoftë se e kryen pa besim me fjalë. Allahu mund t'u jap të mirat që kërkojnë në këtë botë, nëse dëshiron dhe ai sa dëshiron. Por në ahiret ata nuk do të kenë pjesë, sepse ata nuk e synojnë ahiretin. Kështu që duhet që njeriu të agjërojë Ramazanin dhe të falë namazin e teravive me bindje, me iman në premtimin e Allahut, që premtimi i Allahut është i vërtetë, që dita e gjykimit është realitet. Shpërblimi i Allahut do bëhet realitet në ditën e gjykimit. Dhe gjithashtu me sinqeritet për Allahun, wa ihtisaban, domethënë duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut, duke prit vetëm shpërblimin e tij. Jo për sy e faqet botës, jo për të duk, jo për të fituar emër të mirë tek njerëzit, po vetëm për hir të Allahut të lartësuar. Atëherë kush e fal namazin e teravive me iman dhe me sinqeritet, atij do t'i falen gjunahet e kaluara. Duhet kemi parasysh që arritja e kësaj mirësie është e kushtëzuar për këtyre dy kushteve, imani dhe sinqeriteti. Një burr i thot profetit sallallahu alaihi wasallam, sikur se sillet në Sahihun e Ibn Khuzaimes dhe në Musnedin e Bezarit. Thot: Ja Rasulullah, ara'ayta in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah wa sallaytu as-salawati al-maktuba wa addaytu az-zakata al-mafruḍa wa sumtu Ramadana wa qumtu fa mimman ana? Qala fa anta min as-siddiqin ash-shuhada. Tha një burr: O i dërguar i Allahut, më trego, nëse unë
them shahadetin, la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, dëshmoj se nuk ka të adhuruar të vërtet përveç Allahut, dhe se Muhammedi është i dërguar i tij. I fal 5 namazet që janë detyrë. E jap zakatin e pasurisë. E agjeroj Ramazanin dhe fal namaz në netët e Ramazanit, domethënë namazin e teravive. Në çfarë kategorie do të jem unë? Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ti do të jesh prej njerëzve të çiltër dhe shahidave, dëshmorëve. Domethënë ky përfshihet në kategorinë e tyre. Fiton gradën e tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur shtyllat e Islamit, shahadetin, namazin, zakatin, agjerimin. Dhe ka shtuar për të arritur këtë gradën e lartë namazin e teravive në netët e Ramazanit. Që namazi i teravive ka një mirësi shumë të madhe. Për këtë arsye, të parët e këtij ummeti i kanë kushtuar rëndësi të madhe namazit të teravive. Në fakt profeti sallallahu alaihi wasallam i ka pas fal namaz natën në netët e Ramazanit, madje ka fal namaz me xhamat në xhami disa net, po pastaj nga frika se mos u bëhej detyrë muslimanëve, nuk e falin më me xhamat në xhami. Por muslimanët vazhduan të faleshin në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam tek e tek, ose grupe të vogla, auzaan, sikur se sillet në një hadith. Dhe vazhduan kështu dhe në kohën e Ebu Bekrit dhe një pjesë të kohës së khilafetit të Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu. Pastaj Umar radhiyallahu anhu vendosi të bashkonte njerëzit që të faleshin me një imam dhe të bëheshin bashkë namazin e teravive, duke ringjallur kështu sunetin dhe traditën e profetit sallallahu alaihi wasallam që disa net të kishin fal namazin e teravive me xhamat. Tashmë ajo që pati frikë profetit sallallahu alaihi wasallam nuk ekzistonte, sepse mesazhi ishte vulos, rregullat nuk mund ndryshonin më, një gjë që s'ishte detyrë, s'mund të bëhej detyrë për muslimanëve. Prandaj Umar radhiyallahu anhu vendosi që t'i bashkonte. Dhe i bashkoi dhe u caktoi si imam Ubej ibn Ka'b dhe Tamim ad-Dari radhiyallahu anhuma. Dhe kështu njerëzit filluan të falen namazin e teravive me xhamat pas këtyre dy imamëve. Falte një pjesë të namazit të teravive njëri imam dhe një pjesë e falte imami tjetër. Tregon Es-Sa'ib ibn Yazid, sikur se sillet në Muwatta'in e Imam Malikut dhe transmetimi është i saktë. Es-Sa'ib ibn Yazid tregon. جعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب وتميم الداري ليصليا بالناس. قال: وكان القارئ ب11 ركعة. قال: وكان القارئ يقرأ بالمئين حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام، وما كنا ننصرف إلا في فروع الفجر خشية الفلاح. جمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه الناس. عمر بن الخطاب رضي الله عنه u caktoi si imam njerëzve në namazin e teravive, kur i mblodh që të faleshin një xhamat, u caktoi si imam Ubej ibn Ka'bin dhe Tamim ad-Darin. Dhe ata u dha urdhër, kuptohet, që të falnin 11 rekate. Dhe imami këndonte suret që kishin nga 100 ajete, siç është për shembull surja Hajj. Dhe ne nga që imami e zjaste shumë namazin, mbështeteshim në shkopi, aq i gjatë ishte namazi, dhe nuk mundin të mbaronin namazin vetëm se në afërsi të agimit. Atëherë mbaronin dhe nga frika se mos u kalonte koha e syfyrit, domethënë shpejtonin për ngrënien e syfyrit. Ky transmetim është i saktë. Ky transmetim flet atëherë për
interesimin e madh që kanë treguar sahabët dhe të parët e këtij ummeti për namazin e teravive. Një namaz që në fakt e ka falë profeti sallallahu alaihi wasallam, po pastaj e ka lënë me xhamat dhe i ka lënë muslimanët që të faleshin tek e tek ose grupe në Afrika se mos u bëhen detyrë muslimanëve. Më pas e ka ringjallë Umar ibn Khattab në kohën e vet. Interesimi i madh i muslimanëve kuptohet. Falnin namazin e teravive shumë gjatë. Imami lexonte suret që kishin nga 100 ajete. Vazhdonin të falin namaz deri në afërsitë e agimit. Dhe atëherë e mbaronin namazin në Afrika se mos u kalonte koha e syfyrit. Pra të parët e këtij ummeti e falin shumë gjatë namazin e teravive. Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj tregon, thot edraktu an-nas kana al-qari'u yal'anu al-kafarata fi Ramadan. Ai fi du'a al-qunut. Thot kam arritur njerëzit e ka fjalën rrugë të profetit sallallahu alaihi wasallam, se ky është tabi'in. Thot kënduesi imami në lutjen e kunutit mallkonte kafirat, bënte lutje kundër kafirave dhe i mallkonte ata. Qala wa kana al-qari'u yaqra'u bil-baqarati fi 8 rak'atin. فإذا قرأ بها في 12 ركعة رأى الناس أنه قد خفف. Thot imami këndonte surën al-Baqara në 8 rekate. Nëse do të këndonte surën Baqara në 12 rekate, njerëzit thonë që e ka fal shpejt ose e ka fal shkurt namazin. Ky është një transmetim i saktë nga Abdurrahman ibn Hurmuz, që është një tabi'in. Imagjinoni sa gjatë faleshin të parët e këtij ummeti. Surja Baqara i ka 48 faqe, afërsisht 2 xhuza e gjys. 48 pjesëtim për 8 rekate i bie 6 faqe në një rekat. Në qoftë se do ta këndonte gjithë surën Baqara në 12 rekate, 48 pjesëtim për 12 i bie 4 faqe në një rekat. Nëse do ta këndonte në 12 rekate, thoshin që e ka fal shkurt. Imagjinoni sa gjatë ka qenë namazi i selefit të këtij ummeti. Po sa këndon imami në namazin e teravive? Imam Ahmedi është i mendimit që të merret parasysh gjendja e xhamatit. Në qoftë se xhamati e përballon leximin e gjatë, atëherë imami këndon gjatë dhe e fal namazin gjatë. E në qoftë se përballon një namaz mesatar, atëherë do të këndojnë do ta zgjasë në një mënyrë mesatare. E në qoftë se xhamati nuk e përballon namazin e gjatë, atëherë do ta fal shkurt. Po sa është minimumi? Një faqe ose gjysmë faqe në rekat. Më shkurt se kaq nuk ka të ngjarë me namazin që kanë bërë muslimanët e parë. Për shembull, disa këndojnë në një rekat Ar-Rahman edhe bie ruku. Ose Mudhammatan bie ruku. Ky nuk është realiteti i namazit që ka synuar profeti, për cilin ka nxitur profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe rukun e bëjnë shumë shpejt, edhe sejdën e bëjnë shumë shpejt. Rrezikojnë njerëz të tillë që dalin pa namaz, nëse nuk qetësohen në ruku dhe në sejdë, sepse qetësia, at-tumanina është një nga shtyllat e namazit, pa cilat nuk pranohet namazi. Atëherë si mund të falet namazin natës, namazin teravive kaq shkurt? Nuk është ky thelbi, nuk është ky realiteti, nuk është ky synimi i namazit që ka ligjëruar profeti sallallahu alaihi wasallam dhe që e kanë praktikuar sahabët shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Që minimumi i shkurtimit është me kënduar rreth një gjysmë faqe në rekat. Gjysmë faqe ose një faqe. Dhe për këtë arsye themi se më mirë është që me fal imami me fal në taravit me 11 rekate. Së pari, profeti s'ka fal as në Ramazan, as jashtë Ramazanit më shumë se 11 rekate. Lejohet më shumë se 11 rekate, sikur se sjell nga ky transmetimi që
që përmendet nga Abdurrahman ibn Hurmuz, që kanë falë 12 rekate, por më e mirë është praktika e Profetit sallallahu alaihi wasallam 11 rekate. Dhe ajo që ngjalli Umar ibn Khattab në kohën e vet, sipas transmetimit të saktë, 11 rekate. Kjo është edhe lehtësim për njerëzit, sepse një pjesë e madhe atyre që falin 23 rekate, 20 rekat teravitë dhe 3 rekat vitër, e falin shumë shkurt, shumë shpejt. Rrezikon që të mos u quhet namazi. Dhe namazi që falën ata nuk ka të ngjarë me namazin që ka kryer Profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ngjashmëri me namazin që ka kryer Profeti sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Kjo është edhe lehtësim për njerëzit. Suneti është edhe lehtësim për njerëzit. Falin 11 rekate, ata që duan lehtësim, ata që duan me fal shkurt, 11 rekate, duke kënuar imami gjysmë faqe ose një faqe, e falin dhe qetësohen në ruku, qetësohen në sejdë, e falin namazin ashtu siç duhet, shkurt apo të plot namazin. Edhe e kryejnë këtë punë të mirë, e cila ka shpërblim madh gjatë netëve të Ramazanit. Kush këndon në një natë 10 ajete, do të shkruhet, nuk do të shkruhet për atyre që janë pavëmendshëm ndaj ibadetit ndaj dhikrit të Allahut. Kush i këndon 100 ajete, do të shkruhet min el qanitin, për njerëzve të devotshëm, të bindur ndaj Allahut të lartësuar. Dhe kush i këndon 1000 ajete, do të shkruhet për njerëzve muqantirin. Kështu është një hadith i Profetit sallallahu alaihi wasallam, muqantirin, domethënë për atyre që marrin sevap shumë të madh. Ka thënë Ibn Hajar, Allahu mëshiroft, 1000 ajete janë nga surja Tebarek deri në fundin e Kuranit. Pra kush këndon këto 2 xhuzat e fundit në një natë, shkruhet për atyre që kanë arritur atë mirësinë dhe shpërblimin e madh. Namazi natës është tradita e njerëzve të mirë para këtij ummeti, da abu salihin qablakum wa qurbetun ila rabbikum, dhe një punë që të afron tek Allahu i lartësuar, wa manhatun anil ithmi, dhe një punë që ndalon nga gjunahi, wa takfirun li sayyiatikum, dhe një punë që i fshin gjunahet. Elusë Allahu subhanahu wa ta'ala që na lehtësoj namazin e teravive, elusë Allahu që t'i bëjë të dobishme këto që u tregova. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad.